Përshëndetje dhe mirë se vini në hapin e tret të kodimit Tash do të vendosim listën e hobi ton Këtu listën më poshtë Do të shenojmë hobi im Si një tituj Dhe më poshtë do të vendosim listën e hobi ton E sheni se hobi im e ka të njëtim format sykur se emri jon Vetum është pak më i vogël Dhe do të përdorim të njëtën tag me një numër tjetër, do të më thonë do të përdorim tagën header, e kemi shinuar h1 emrin ton dhe brenda tagës body do të shinojm h3. Edhe njëherë me rritën e numrave të headers bëhet zvoglimi i malsis të shkronjave, është e njejta si kurse në Microsoft Office. Këtu është H3 dhe do të shenojmë hobi im dy pika dhe e mbyllmi h3 mund të vendosmi kët pak më poshtë edhe njëherë kjo është mbas paragrafit un kam më shumë se 10 vite eksperiencë në programim mbas paragrafit që ke thënë diçka për veten është hobi im tash më poshtë kemi listën lista është e familjes unordered list nuk ka rregull të radhitjes të elementeve, ordered është ajo që thot 1 2 3 a b c e kështu me radh, kurse kjo vetëm i ka disa pika uh, para rreshtit, kjo quhet unordered list, e cila për shkurtes ka ul në gjuhën angleze. këtu më poshtë e mbyllni ul. Dhe brenda i shënojmë rreshtat e kësaj liste. Mënyra e rreshtave shënohet me një shkurtes LI, e cila është për list item në gjuhën angleze, LI dhe e mbyllni list item. Dhe brenda elementit list item shënojm rreshtin. Rreshti i parë është nuk mund t'i largohem kodimit. Vërtet Më relaxon, unë do t'i kopjoj këto reshte, ju mund të shënoni këtu në tastjerën tuaj, Unë vetëm do të bëj një kopjim që nuk do t'ju marr kohë që të shënojmë këto. Rreshti i dytë, edhe një herë hap LI dhe e mbyll LI brenda në rreshtin e dytë elementi brenda këtu. Do ta kopjoj këtë të dytën këtu. Ja do të flasmi për linkun këtu se kemi, pastaj vazhdojmë me rreshtet tjera. Atër kalojmë në web faqën tonë dhe e shojmë se qëfar kemi dheri më tani. kemi shenuar të gjitha, nëse e bëjë këtë pak më të madhe, e shqipë një pak më mirë, të totë se kemi shenuar të gjitha LI, të shta në ekranin tëndë duke në këtë mënyrë, ku i kemi të gjitha në anën horizontale, dhe do të zvoglu e ekranin prapë. Nëse bëjmë sigurimin e këti kodi, duke shkuar të file, save ose ctrl s dhe në anën e djatë bëjmë refresh ne tash kemi kët list dhe pikat në anën e majt janë të ndara ka një zbrastir këtu atërre do t'i regulojmë të gjitha këto mënyrën se si do t'a regulojmë kët është ku kët list do t'a mbështjelmi me një kontenjer me një tag të re e cila ka një shkurtes div, div në një kontinjer, dhe do të mbyllëmi divin ka poshtë. E mbylla këtë me njëherë mas ullës unorder list, dhe më thonë e gjitha lista është brenda këti kontinjeri. Kjo shumë nësi që ta dim, ta bëjmë ekranin pak më të madhë. <clears throat> ok, tash këti kontinjeri, ne do t'i shtojmë një stil, një atribut style, si kurse që shtuam më herët për body, edhe E fillojmë atë me style Dhe brenda thojzave do të shënojmë Gjersin e këti kontinjeri Sa do të jetë i gjerë W, I, D, T është width është gjersia Kurse height është gjatësia Ok Dhe në gjersin do të thojmë se do të ket 450 piksela Tash ju mund të bëni një numër Që do një ju Nështë ta reshtat e ju vjen pak më të gjatë Unë kam vendosur 450, mund të ndroni atë numër si që keni dëshirë jo. Dhe si atribut tjetër, do të thojmë se kjo do të ketë një tekst align left. Kjo do të thotë se lista do të bashkan gjitët në anën e majtë me ato pikat, nuk do të jetë në mes. Nëse shohim projektin final, Atë këtu e shohim se rreshtat nuk janë të gjitha në mes, por janë të bashkangjitur në anën e majtë me pikën. Një krahasim me çfarë kemi tash, këtu të gjithë rreshtat janë në mes dhe ne do të thojmë se rreshtat do të gjenden në anën e majtë dhe të bashkangjitur me pikën, të jenë afër pikës. Ajo është arsyeja që kemi thënë text align left. Dhe vendosim margin stilin margin, i cili do të ketë lart dhe poshtë 0 piksela, kurse majtas dhe djathtas do të themi është auto. Auto do të thotë se kjo do të qëndrohet në midis pa marrë parasysh madhësisë të ekranit ton. Për margin dhe për padding, një stil tjetër do të flasim në ligjërata të ardhshme. Tash për tash është me rëndësi se 0 është për hapësirën jashtë elementi lart dhe poshtë, kurse auto është për i jashtë këti elementi, i jashtë këti kontinjeri, majtas dhe djathas. Athejmë se do të qëndroj kjo gjithmonë në mes të faqës, pa marrë parasysh asyshë madhësis të ekranin. Atere e sigurojmë këtë, duke shtypër ctrl s, dhe në anën e djathë do të bëjmë refresh, kjo lista është në mes të faqës. Nëse e zmalojmë faqën e browserit, e shojmë se lista e, që ndronë në mes. Ju mund të ndroni parametrat këtu të këti numri, nëse ndrojmë shembul 450 dhe e bëjmë 400, ja bëjmë cë të relisët, asigurojmë dhe të shohim rezultatin, e shese listat ashtë leviz pak në të djatë, është ma në mes. Këtë mund të bëni ju edhe vetë dhe të gjeni numrin që është ma edekuat për listën tuaj kaq edhe për kët ligërat. ligjrat. e në vijim do të vazhdojmë me vendosjen e videot për YouTube në webfaqen tonë.